sot të ne i kem, gjitha njën, po kur e këshyru në punë, kur zonë nuk kem se, nuk është dashnija, nuk është lezeti i jetë që kem pas atër me cunit. Kam dërshin sa dita në natë. Pas dorë ke shkojsh në të njën tjetë, që tu ishë bora. Shkojsh me tash me kera dhe shkojnë. Si dita më natë kem dërshuan, si dita më natë. Atëre kem pas vujtje, edhe për ka ona jetes. Është dash gjithë shka, më shkuan pjej, s'ka pasas, kem pasas rrugë, bile këtu të 95 një kënë qelë rrugë pej poshtë këtë në asfalt, e kom poshtë e njësë asfalt e kemi këtu e pej katunit poshtë, aty në konë rrugë qelë në heret, e këtu ja, këtë gjithë shka është më dash me kuanë. Pej më shka me mori bërë drithë, me qoj bërë kompira me shqitë, e o kemë vujtje, po me zonë, kemë rënua me lopë, më vanë, kemë kësit një lëllë pëtëna, po dashnia e popullatën që kemë me mirë atër që sëtë. Sot të ne i kemë, gjitha njën, po kur e këshyru në punë, kur zonë nuk kemë se, nuk është dashnia, nuk është lezeti i jetë që kemë pas atër me cunit. Kanë ndryshin sa dita në natë. Se me ndënati që kanë ndryshu kjo? Nuk di, të mas luftës ka në zjetë, nuk e di e zjetë. Që ka u bënë kështu, nuk e di, të vështë në kjoftë. Ashtë edhe nështë edhe ajo që jemë këthje pëj dzerës e këmë njështë pëj mas lukët, pëj dzerës e nështë atë ashtë jemë mund të amët për desë mundit e i duket me 5 minuta me shka me po me vizitua kojshina, shoqina, dojna, mikëna, nikëna, nuk di, diqka nuk është në regullë që kjo. Përveç që bën dallimin për dashurin që kishin mes vete atë kohë dhe tash, Hyzvuka e përshkruan edhe zhvillimin e fshatit, si në aspektin infrastrukturor, ekonomik, jetën mes familjarëve e bashkësis me të afërmit, si dhe popullimin e ti. Nërë ka ma, për me shpia, s'ka pa dhe shkjo, dhe me shpia në kënë gjithë formë, dhe me shpia pra në lejtë, që në thirë, me herët me vjetën, me kur kemë qenë katolikë, para 200 viteve, po tash është popullat ma e madhe për në shketën shpëngullin, jashtë, a ne, në dejnë në Australi, që tash në Zelandën e rejën, talën. Gjithë kanë në botë, në përbotë janë. E këtu të që mbetë një pakitë, të që nërë që që përvinë për maronë një vikën ditë. E të që këta janë pak majë, anë është populluar, se dhe që të është kretë, është përve janë shkuar në mundësia të një në kënë tonë, në kënë mundësi të infrastrukturë e tonë, këto janë në që s'ka nuk ka të s'ka shkollë, se s'ka shkollë, se s'ka nuk kanë kupënojnë dhe një kënë shpërgurë për shkakt punë që tonëve. Të të i ke poklu kanë qenë në haqë e shkollë dhe ambulantë, mas luft e kanë marua, të asë në qëkatrua këtë i kanë deformua. Se vetë që ka pasit të zonë vështë inventori dhe mjeku me hinta. Këtë në kanë në regu. Ka qenë me ndryshë që të thashtë që në konë dashnia me madhe për të minoriteti. Më shkua të ashtë, më shkua natën, peshe të ujtë të kurse të kula ku i një konë, me thmi si kurse të përdore natën, mas darë ke shkojsh në të njën tjetëj, që tu ishë bora. Shkojsh me tash me kera dhe të shkojnë, se di që shenë njërëzit ma të topshë, ma të nuk di, për para ka pas dashni, luqim kapuqa, luqim gura peshin, luqim ata lastarte, skjaqin të një, skjaqin për bore, janë të na to, po tash ja, tash ka këtë ka ndryshmo, si njës pak mu qërë shkollet e hupin të hitë dhe që shenë dhe pleshë sajtë.